gjëja më e të mërshme ishte njerës që ishin në jetë edhe njerës që nuk kishin jetonin. Humbur jetën në këmp, në këmp, o, në këmp. Si në këmp? Të turma, brenda, të shtypur nga turma, turma. Shun, ja, si mund të shikoni... Nga këto, këto janë fotografit? Po, këto janë ca fotografi që janë dhe të forta, mund të shikoni personat që janë... Këto foto i ke bërë... Janë evidencuara. Mund të të pyesim nga i ke marrë, nga i ke marrë Antonella këto? Po, këto i ka marrë unë, ka pasur njerës të tjerë që kanë filmuar në momente që kanë qenë prezent dhe janë gjitur në përmur për të shpëtuar nga turma, se në gjitën lartë në bimure. Edhe është një, është e nga një video e një personi që ishte prezent, edhe mund të shikoni që ka dhe njerës e gjallë, po edhe njerës që kanë humbur jetën që të marrin frymë.